Përshëndetje, me e gjithë ndjekës të kanalit Kuzhina, djallit tini me mundanin. Si çdo herë, sot do me pregatit një pul fshati, është me në ashtu i thumë qoll, në qoll ashtu, pregatitit ka ne. Apo me gjell me bo, po dhe më thonë kryesoria sa është me bo me ujin e vetë që kemi zi. Dhe më thonë këto është duke u zi, për një ure kam zi, nga dal-dal. Ka dikon afro 1 litrë e gjys uj. Edhe këtu kam vaj, qep edhe veget, biber i kuq edhe miell. Shehim vajin. Bëhet shumë e mirë, kjo është tradicionale për para gjyshet tona e kanë bo e, pull me qëllë ne i thumë apo edhe mund të quajmë pull fshati me gjell po gjell diçka e ashtu po unë për quaj që shëquajmë në shpitime në kështu nuk për ndryshoj ta shvojim këtu kam një qep e kam grirë, jo shumë të imta. E, dhe tash kena me e fërgu. Nga dal-dal. E, dhe tash e ndalim nga zjarri pak, jo shumë. Edhe këtu ka miell. Ja hedhim 6 lugë si lloj. Kështu. Edhe tash e përzim edhe miellin. Edhe e pjekim për një 5 minuta. Në zjarë të nga dalëshëm. Bëhet shumë e shesh me provojnë, sidë mos me ujnë, do më thonë, vetëm duhet me qenë ujë i pulës që e zini, aje ka, do më thonë, aty ndyrën e vetë që e lëshon pula gjithat. Edhe tash këtu kam veget. Ja hedhim një dy lu. Po ashtu edhe dy lu biber të kuq, spec, i bluar. Kështu. Edhe e pjekim edhe për një 3 minuta, 4, jo më shumë. Edhe tash ja hedhim lug-lug. Edhe e zihem për gjysmë ore. Dhe zihen për gjysmë ore nga dal-dal, sepse pula gati vetëm është e zirë. Kështu. Edhe që tash
Table fondue. E te po besojmë që edhe një krapule. Ja, kështu. Edhe ja. Kjo është një gjell apo pul fshati me qoll apo me qoll. Diçka e thjesht, jo e komplikume, po ka shije shumë të mirë. Pjesa apo uji ku zihet pula, aty është krejt efekti apo më me thonë që është e para që mundet me kone sheshme uji. Faleminderit shumë, mos harroni me bo subscribe, kuzhina e djalës për më